Miss Freedom of the World bëri bashk vajzën nga e gjithë bota të cilat kishin një mision, garën për bukurin. Për disa ditë me radh vajzat nga e gjithë bota si Ukraina, Kili, Austria, Gjermania e Japonia e shumë vendet të tjera që ndrua në Kosovë duke u njoftuar kushtu me kulturën dhe mënyrën e jetesis këtu. Të premtën u mbajt nata finale e këtij eventi, një natë e gjatë ku kurorzuan më të bukurën. Laurina Hoti nga Kosova arriti të rrëmbejë çmimin e parë. Laurina udhëtoi nga Zvicra për këtë natë duke realizuar me sukses ëndrrën e saj të kahmotshme. Është shumë knaci për mua. U po vaktin e me fitu Kosova në venin e vetë, të është e morëm qmimin. I felendurë kejve që më kanë për kra, familjes teme, i felendurë sponsorave, Cezarin, Vera Beauty Center, gjithkunin. Dhe po, këtu vajzët që më kënë të mira, jënë kënë bukra krejt në mënyrën e vetë. E kejte kanë meritu me fitu. E për cilësët e Laurinës ishin Miss Hungaria, për cilësja e parë, e dyta ishte nga Ukraina, dërsa e treta ishte Shqipëria. Kjo natë ishte mbushur me çmime, një nga ato ishte dhe përveshën më të mirë të cilën e rrëmbeu vajza nga Japonia. Ky event tashmë është rikthyer në tradicional, ku organizatori Shpejtim Zeneli tha se përmes kësaj ngjarje po mundohen ta paraqesin kulturën e vendit tonë. Ky event ishte mbar botror, sepse në këtë konkurs morën pjesë mbi 24 shtete, unë këtu u veçua në shtetet që nuk e ka njohur Republikën e Kosovës, pas edhe 12 shtete që nuk e i patëm, që do të ishte shumë më gjigante. Unë jam shumë i kënaqur me stafin, me mysafirë nga gjithë bota që kanë ardhur në këtë spektakël dhe i përgëzoi Miss Kosovën. Ishte kjo sonte surprizë, Miss Serbia ta përgëzon, t'ia jep kurorën Miss Kosovës. Kjo është një kryelajm për mua, e befasi që nuk e prita nga ana juridike dhe vlerësimi i tyre. Por i uroj gjitha bukuroshjeve kosovare, shqiptare, të kenë guzim, të arrinë suksese dhe i uroj fat gjithë sponsorve që na kanë suportuar dhe pa ta nuk do të isha këtu ku jam sonte.